Të dashur qytetare dhe qytetarë të Tiranës dhe të mbarë Shqipërisë. Vëllezër e motra, zonja e zotërinj, përshëndetjet e mia më të përzemërta, ju që keni mbushur sot këtë bulevard, qytetarëve të Tiranës dhe mbarë Shqipërisë, vëllezërve, motrave tona në diasporë dhe kudo që ndodhen sonte, mirënjohjen më të pakufishme. Të dashur miq, të nderuar dhe të çmuar tanë të pranishëm në këtë mbyllje madhështore të fushatës sonë. Në emër tuaj, unë do t'i përcjell përshëndetjet më të përzemërta deputetit të Bundestagut gjerman, mikut të ditëve më të vështira të Partisë Demokratike, opozitës shqiptare, Peter Bayer, i cili vjen sot këtu për të mbështetur fitoren e opozitës shqiptare dhe Partinë Demokratike. I nderuar zoti Bayer, mbetemi përjetë mirënjohës ndaj mbështetjes tuaj, por unë shfrytëzoj rastin nga kjo tribunë t'i përcjell përshëndetjet më të përzemërta kancelarit Friedrich Merz, të cilin pata rastin ta përshëndes në Valencia. Dhe ta siguroj se për Partinë Demokratike dhe opozitën shqiptare, fitorja e CDU-s, zgjedhja e kancelarit Merz në timon në krye të ekzekutivit gjerman në udhëheqje të Gjermanisë dhe Europës, konsiderohet një fat i madh, një vendim i një rëndësie historike për Gjermaninë, Europën dhe mbarë vendet e këtij kontinenti. Siguroj se Partia Demokratike në qeveri do vendosë bashkëpunimit më të ngushtë me qeverinë e kancelarit Merz për rivendosjen e shtetit ligjor, ligjit, funksionimin e ekonomisë së tregut, për shndërrimin e Shqipërisë në një eksportues të mirash, materiale, mallrash, Made in Albania në Gjermani dhe në Europë, dhe jo krim, jo refugjat, siç është sot, i dashur Lord Jackson, jemi jashtëzakonisht nderuar me praninë tuaj sot. Ardhja juaj në mbështetje të opozitës shqiptare dhe Partisë Demokratike është një ndihmë e çmuar, por është gjithashtu vazhdim i një tradite të kahershme të bashkëpunimit të shkëlqyer midis Partisë Demokratike që në themelimin e saj dhe Partisë Konservatore të Britanisë Madhe. Ju siguroj se Partia Demokratike në pushtet do të konsolidojë gjithnjë më shumë lidhjet dhe bashkëpunimin me Partinë Konservatore dhe vendin tuaj të madh dhe mik. I dashur zoti Chris LaCivita, Arkitekt i rikthimit më të madh në historinë e njerëzimit me votën e lirë, rikthimit të presidentit Donald Trump në Shtëpinë e Bardhë. Mirënjohjen më të pakufishme ju për vendimin që muarët të angazhohej me të gjithë potencialin tuaj për rikthimin e Partisë Demokratike dhe Sali Berishës në pushtet. Emri juaj, ekspertiza juaj, u shndërrua me shpejtësi në eliksirin e kësaj fushate në shpirtin e fitores saj. Ditën e parë, me konferencën e parë të shtypit, e shkallmove Edi Ramën, duke i ra tavolinës me grushta, Të garantoj se nesër në mëngjes do t'i bjeri me kokë tavolinës kur. Por i meriton të gjitha. Ne jemi mirënjohës pafundësisht për vendimin që more për të ndihmuar në një moment vërtet kritik për opozitën dhe për Shqipërinë. Dhe u garantojmë se Partia Demokratike në pushtet do të vendosë marrëdhëniet më miqësore, bashkëpunimin më të ngushtë me administratën e presidentit Donald Trump në të gjitha fushat.